در میادی بذات موای بن تیشکن شنسی دیلین شم تی اگزان شد مسلمان هی مبارک رمضان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار خاج الله عطب رنشن مكت جميع تندروار اللزر جماعت Allahu dhu gjelale farandrojmë, atë e madhrojmë, për ti ndim dhe fale kërkejmë, salavatet dhe selamet për nga meri sër Allahu aleyhi vësallem e dërgojmë, familjes e ti, shokve të ti dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e ti dhe ndit në gjukimit. Jemi në mesin e Ramazanit, dhe zakonisht kur njeriu të na shqiptarët konkretisht, i nisim punt me hujgjum edhe shpejt lodhemi. Andaj Aisha radiallahu anha thoshte për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kana amaluhu sallallahu alaihi wasallam dimatan. Punët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin të vazhdueshme. Dhe pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allahu yuhibbu idha inna Allahu don Allahu dhul jalal që besimtari të vazhdon në punët e mira edhe nëse janë pak ato. Dhe kështu që kemi nevojna kemi parasysh këtë element në pjesën e dytë mbetur të Ramazanit. Dhe të ruajmë elan energjinë për fund finishit. Do se zakonisht në sport e keni pa gjithë, sidomos maraton, gjithë marrin hujum në fillim, po ata të mençurit e sportit, energjinë, domethënë më të madhe e rezervojnë për në fund, ku i duhet më tepër me arrit finish. Dhe normalisht Ramazani të gjithë ditët kanë vlerë dhe kanë peshë dhe janë të rëndësishme. Por 10-tit e fundit, 10-shi i fundit apo 10-nëzët e fundit janë edhe ma të vlefshmet. Normalisht, mes tjerave i bënd të vlefshme aty natë e kadrit. Dhe për këtë shka kemi nevojna të e parat stërvitime në ibadete. Para disa ditve atje në Shkop, po takohem me një vla, pepes, si ki ma gjërimin. Tha ditë e pare e kësha fështirë, dhe tash umësum. Thash se aj miret pak me sport, si dhe mos me bodybuilding që thuhet, i thash ti i bon sklekat me gishta. Tha po, thash pse? Po thash se ushtroj. Thash ashtu edhe me pas ushtrua agjerimin edhe jashtë Ramazanin të kështë pas letë me agjeru. Mi përna në Ramazan agjerojmë edhe nëse ne kemi problem me agjerimin. Kështu që edhe namazi natës, për shumë i teravis, në fillim e gjenë gjematin i entuziasmum, plot vullnet, me dëshirë, vinë, përfundon dhe që i parë fillon me u dopsu, dhe më thonë pse, se ajë nuk është tërvit, jashtë të Ramazani me namaznate. I vetëmi namaznate, të ravin që e falë është në Ramazan. Edhe të ashtë ti në Ramazan, Ramazan normalisht dhomin kamt, edhe lodhësh, edhe mërzitësh. Dhe do të kemi nevoj një rishqyrtim të qasjeve tona i badeteve. Edhe të dini vëllazër se njëri u kur zhytjat në i badet, me plot kuptimin e fjales, i badet i bot i let bile i nevojshëm. Bile i nevojshëm. Për shembull, ata vëllezër që miren me sport dhe e kanë caktuar vetes një javë apo dy javë me lut futboll, nëse një javë mungon futboll, i duket e mangët. Andaj mundohet ta kompenzon javën tjetër ti bën tre loja. Pse se kur ta stërvitish trupin tan disa veprime, ato bën domethën pjesë përbës edhe nevoja jote është e madhe. Gjithashtu po ta kishim stërvit veten tonë në ibadete, në adhurime, namaznatë konkretisht, do të kishim nevojë për të dhe nuk do ta lënim edhe nuk do të na bezdisej ose nuk do të mërziteshim për adhurimeve. Kështu ka qenë domethën gjendja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve dhe muslimanëve të parë me ibadetet. Ata nuk janë bezdis, përkundër azis, sikur se dini hadithin e njohur të Aishës radhiyallahu anha, falë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam namaznatë sa që i anët ishin këmbët dhe i thek Aisha, ja Rasulullah, pse po lodhesh kaq shumë kur Allahu t'i ka falë mëkatet eventuale që mund t'i bësh? I thosh të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, efela e kunu abden shekura, pse mos jem rob falëndrues ndaj Allahut? Do thotë na Ramazanin që e kalim tani agjërimin që e bëjmë namazet ditës, namazin e natës, leximin e Kur'anit, dhikrin, duan, vizitin e falefisjes, sadakane, të mira tjera që i bëjmë, kjo thjesht veç me u tregu falëndrues ndaj Allahut.
Me fandu Allahu që neve në arim, në mundësi të arim Ramazanin. Se sa e sa shok i kemi pas vjetë se si veci kemi. Nësi mos të mpej keni 2-3 raste dhe më thonë dhimshme, dhe më thonë që kanë dohë faktisht, që deri dje kanë qenë me neve sot nuk janë. Edhe pra thu, alhamdulillah Allahu që në mundësi të jemi këtë Ramazan. Edhe veç për këtë mundësi që të ka dhonë Allahu me që në Ramazan, ti duesh mos mulodh për ibadetit. Edhe mos mendi ibadetin. Tregon për njërin, tregon Imam Abdullah ibn Mubarak rahimullahu taala në librin e tij mbi zotin, për njërin prej muslimanëve të mëhershëm, i cili ka parandon në kohë të Ramazanit, shkon në xhihad. Edhe kthehet prej xhihadit, i raskapitun, i lodhun, parandon si kanë kaluar, si kanë udhëtuar përpara, do thotë. Kthehet në shtëpi, gruaja e përgatit ushqimin. Ai thotë prit, shkon merr abdes, edhe shkon te vendi ku fal namaznatë rregullisht. Na ku i kemi vendet, kafe, dihet, për shembull te filan kafe, den te ku takomi na. Masteravia. Do na kemi vendet na për kafe, na për çajtore të caktuame. Ama asnjë pineve s'ka te shtëpia vet vend caktuar për namaznote. Nuk ka pse, domthonë kemi ta shtëpiat moderne, s'kemi vend për namazdo. Edhe mori abdesin u ul ose shkoi te vendi ku zakonisht falte namaznote dhe nisi me fal namaznote. Pra ndo, natën ka. Edhe fillon falet, deri sa thirë e zoni sabaut. Ndërkohë thirë gruja, hajde të hash syfirin, se nesër a gjerim. A e s'nalet, thirë e zoni sabaut, me ti pas syfir. A jesin na pas syfir, jesin pi gjumit. Ne ve në bëm vagi, më vedë mund një pitali e gjenë telefoni, vla, dhe të gjo, nuk më doli gjumi kone syfirit, u zgjova me vones, qka të bëja, a të vazhdoj e gjerimin, apo vazhdu, shme vazhdu normal, avën. Po do nëse neve në betemi pasifir, në betemi pi gjumit, nuk betemi pi ibadetit, a nësë në ka ndodhë neve me të pasifir të u falë namaznate. Ku me ndodhë. Edhe këmë beti pasifir, edhe i thotë gruja vetash, o burë, i lodhë, një raskapitëm. Nëse është agjerim, dita e nëzetë, që ndodhë i me ty? Thotë o i gru, thotë, hina me falë namaz. Edhe fillohë me lezu Kur'an. Edhe gjitha ajetit që i lezësha, do ata mlishin për shtypje të mëdha. Unë fillova të zhytem në kuptimin e ajeteve. Fillova të lexoj për xhenetin, edhe fillova me lundrua brenda xhenetit. Ashtu e përjetova veten. Edhe sa më thellë që lexojsha, aq më shumë zhytesha. Edhe unë u habita krejt. Nuk ndëgjojsha jashtë çka po ndodh. Edhe çaj 2 orë, 3 orë ibadet ju ka duk sikur se 5 minuta. A keni pa po, për shembë ka ndarë kur ndodhi në rastis ndodhimi ndonjë tubim të hajrit të mirë, ndonjë shoqëni të mirë, ndonjë ndodhi interesante, 3 orë i bën fu, e sa shpejt kaloi koha si 5 minuta më qen. Ashtu aty 2 orë, 3 orë namaz natë, i rodhi, ras kapitun ju kanë duk sikur se 5 minuta. Tha unë mendova se ka kohë alo për sabahun, mirë, po faktisht koha kaloi. Dhe do të kemi nevojë na këto shembuj të muslimanëve të parë, ti kemi parasysh. Ndoshta na si ata nuk mund të bëhemi, ama s'paku të ndjekim rrugën e tyre, siç ka thonë Imam Shafiu rahimullahu taala, tashabbahu bis-salihin, për ngjajun i burrave të mirë, fein të kon mithlehum, edhe nëse nuk mund të jesh si ata, fein të tashabbahu bihim falahu, sepse përngjajsimi me të është shpëtim. Domthonë na s'paku, nëse smundemi të bëhemi si ata, të ndjekim rrugën e tyre për të, domthonë për të përmirësuar gjendjen tonë. Se fundi do thotë të gjithë na kemi nevojë që prej këtij Ramazani të marrim diçka me vete. Andaj cilën vepër të mirë kemi marrë me vete, edhe cilën vesë kemi lënë pas vete. Kjo është Ramazani i suksesshëm për secilin prej nesh, është kjo. Nëse ti në këtë Ramazan e ke marrë një vlerë me vete, për shembull, agjëron 30 ditë Ramazan. Ta marrësh si vlerë pas Ramazanit, ta agjërosh ditë të bardha, 3 ditë. 13, 14, 15 hijretit. 3 ditë si që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush agjeron çdo muaj nga 3 ditë, çdo vepër e mirë shpërblehet nga 10, sikur se më agjeron 30 ditë Ramazan. Ditë, 30 ditë muajit. Domthonë, çdo muaj nga 3 ditë e bardha më agjeron. Ti thotë që këtë muaj e ke agjeruar. Kështu më vazhdo 11 muaj, thotë që tan vitin e ke agjeruar. Për shembull, një vepër e mirë që mund ta marrësh edhe pas Ramazanit. Jo më shumë se kjo. E dyta, nëse ke fal namaz natë 23 qate, 8 qate, varësisht domthon sa ke pas vullnet edhe disponim, sa është fal shkurt apo gjat. Tash pas Ramazanit sa qate kemi fal namaz natë? Hajde mos themi na më shumë, po bëram 2 qate, le të bëhet shprehje jota që pas Ramazanit çdo natë mos bish me flet pa i fal 2 qate namaz natë.
Bujaria gjymërtlëku, nëse në Ramazan ke nda zeqatin, ke dha sadaka, ke shtru iftar, e ta shka, du të me prit Ramazanin tjetër, ti me ndjerë dinar për gjepit, ta bësh prej gjithashtu çdo javë, ditën e gjumë, për shembull, ditë e madhe, ditë e mirë, të ndash sadaka, fukarave, farefisit, akrabave, atyve që kanë nevojë, apo për një projekt të hajrit. Do të puna e dhikrit, mëngjesit edhe mbrëmjes, nëse për shembull gjatë Ramazanit je kujdes që kohën e imsaku të ke shfizu, ki dalë sabah në gjami, pasaj pas gjamije, je mundu me shfizu kohën me bo dhikër, le të bësh prej e jotja dhe pas Ramazanit, të bësh dhikën e mëgjitët në mbromjes. Nëse në Ramazan ke bo dua, ma shumë se dua e bo të kabul gjatë ditës Ramazanit, gjatë kohës e iftarit, në kohën e syfyrit, le të bësh prej e jotja që gjithashtu edhe gjatë edhe jashtë Ramazanit, ma shpesh të bësh dua. Në kështu e ke fitu Ramazanin, kështu je mbush me energji pozitive, edhe të mund e arin vitin në arshëm, po edhe Ramazan në arshëm, ma i përgatitur. Për shembull, dikush për nesh, pastaj ka vese, ka do më thonë gabime, shembull, dikush qahat, dikush nënçmon, dikush përgojon, dikush pinduhan, dikush, nëse cili ka nga një të me të vetë, nëse na të përsozëm nuk jemi. Ama ti nëse donë me fitu nga kjo Ramazan, atëherë duash vetë vetës ja bësh detyrë dhe obligim të praktisish një vepër të keqe. Për ishtë Allahu Dhu Gjelal, le tjetë Ramazan i shkolle ndryshimit. Në këtë formë, nëse na do thot e shfryzim Ramazanin, atë Ramazani e ka kuptimin e vetë. Ramazani do më thonë e ka ndikimin e vetë. Edhe na, pas të e si besimtar dhe adhurus, jemi të vazhdueshëm në ibadetet tona. Do të tek na, Ramazani dalon për pak prej ditve jashtë Ramazan, jo shumë. Mirë për tash për momentin, të shumica e jonë, dalime shumë i madhë, prej hiq ibadet në hiper ibadet. Edhe pas të lodhemi, po normal që lodhësh. Se kërkon një, dhe thot një tempo të për afer, do shte për shumë, përse një ka me dalu në Ramazan, ama tjetë, nëse ke farë ka 2-3, 2-4 reqate, 6 reqate në Ramazanate, jashta Ramazani, tash në Ramazan i falë 8 duket njësoj. I falë 10 duket njësoj. Ama ti prej hiqin 8 apo 20, janë shumë. Dhe për këtë shkak, dhe thot në këtë formë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kishte stërvit vetë vetën adhurime dhe adhurimet paraqitnin knatësi për te. Dhe nuk lodhejnë to. Përkundra zikur kishte ngushticat e lashe dhe vështirësi, a i nëzitën të të falte namaz, sepse në ramaz gjente qërësi si që thote pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, së fështë i sahabët, kanë i dhe hazër vë ushej fezja e lesara, kur kishte në një ngushticë dhe të lashe, nëzitën të me falë namaz, dhe i thoshte Bilalit, ja Bilal, rihë në bisala, o Bilal, thire zonin, të pushojmë në namaz, qërësojmë namaz. Mirë po na si ka mundësi mu qëtësu namaz, kur futemi namaz, edhe tash mendja jonë, këtë botën e ecë, në të momentin kur ti falë namaz note. Nuk je i koncentrum, i përqendrum me dhe mendja në tonë në atë që e lexon imami. Në nën tjetër, po si do t'jesh i përqendrum kur ti nuk po e dinë se çka po thot imami. Nuk je aty pari. Dhe për këtë çka do ndoshta është e mirë, sidomos në xhamin tuaj, nëse teravia falet me hatme, atëherë mi lexu faqet e Kur'anit që i lexon imami, për shembull teravi, përpara që medit parafërsisht temën për të cilin flasin ajetet, që të kesh hapësirë për të medituar rreth asaj që lexohet, domethënë para jush, dhe kjo të ndihmon për me qenë më i koncentruar. Sidoqoftë, do thotë kjo është një betejë të cilën secili musliman duhet me zhvillu, edhe normalisht në Ramazan me zhvillu betejën e kimalet. Pse? Pse? Se i ke 2-3 adhurime të mëdha që të forcojnë dhe e ke një armik më pak. Se njeriu i ka dy armik të përbetuar, që vazhdimisht e përcjellin. Njëri është shejtani i mallkuar, i dyti është nefsi i tij. Do thotë, i cili e urdhon ka e keqe, nefsi e marrë bisu. E tash në Ramazan shejtani e kit prangosun, e kit lidhun, ka me të vetë nefsi jot, me një armik e ki malet, plus e ki ndihmën Allahu dhe përkrahjen e tij se çelën dyrt e xhenetit dhe mbyllën dyrt e xhenemit, do të rahmeti Allahut është më i pranueshëm. Atëherë ki malet me fitu këtë betejë dhe normalisht kështu duke fitu betejë fitohet edhe lufta, ama ti nëse i humb betejat një pas një, normalisht që në fund kemi humbë edhe luftën dhe kur vjen melekul moti me ta marr shpirtin, ndoshta nuk ta jep forcën me shku me la ilaha illallah, po shkon me fjalë tjera, ama nëse vazhdon ti betejë pas betejë të fitosh, edhe në fund e fiton luftën kryesore, shkon te Allahu duke qenë Allahu i kënaqur me ty dhe me punët e tua. Elusim Allahut na e pranon adhurimet tona dhe veprat e mira. Ti shpërblen haxhallar për kontributin e vetë që e bëjnë në këtë qytet dhe e zbukurojnë me angazhime dhe aktivitete. Allahu na e pranoft adhurimet, inshallah taala, siç na ka mbledhë në këtë xhami, na mbledh edhe në xhenet së bashku. Zoti ju shpëlbojë. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.